Ambasadori amerikan Donald Lui ka dorëzuar kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha raportin me opinionet paraprake të Komisionit të Venecias për reformën e drejtësi. Këto dokument kryetari i opozitës e cilësoi si hartën e rrugës që duhet të ndjekur për reformën e drejtësi. Ai drejtoi një mesazh dy krerëve të mazhorancës, kryeministrit Edi Rama dhe kryeparlamentarit Ilir Meta. Kjo është harta e rrugës që partitë politike, partitë parlamentare duhet të ndjekin për të përfunduar me sukses reformën në drejtësi dhe në emër të Partisë Demokratike. I bëj thirrje sot kryeministrit, kryetarit të kuvendit, Partisë Socialiste, Lëvizjes Socialiste për Integrim, i ftoj të bëhen pjesë e përpjekjes Partisë Demokratike për një reformë të plotë, të thellë dhe të shpejtë në drejtësi për të luftuar korrupsionin, njëtën kohë për të parandaluar kapjen politike të sistemit drejtësisë. Ambasadori amerikan Donald Lu ka takuar edhe ish-kryeministrin Sali Berisha, me të cilin ka diskutuar raportin e Komisionit të Venecias për reformën në drejtësi. Ish-kryeministri e konsideroi dokumentin një bazë shumë solide për t'i dhënë vendit reformën më të mirë të drejtësisë, duke i cilësuar qesharake pretendimet se opozita është kundër reformës.